Për ata që pëlqejnë veturat, shpejtësinë e videolojrat, ky është vendi ideal. Një hapësirë që ju mbush adrenalinë e padyshim ofron plot arktim. Qëllimi i këtij lokali kësaj qendre që është hap, domethënë është zhvillimi i autosportit digital ose disiplinës tretash si vëfirët i sport ose për ndryshe në FIA është duke u zhvilluar, janë të mbajtë kampionatet që 2 vite, FIA Digital Motorsporting. Si erdhi ideja të hapin një qendër e tillë? Pasi që jemi arë prej Marsejt, ku edhe ishim me Federatën Autosportet Kosovës, unë përfaqësova Kosovën në disiplinën e sport, erdhe me idejnë bashkë me një shok Arbenin, Arbenushin, të hapim këtë qendër, edhe për pas arktimit, rekreacionit, të ofrojmë edhe të fillojmë prej majt, përshpresojmë me një kampionat në këtë disiplinë, realisht në 3 disiplina që do të zhvillohen. Interesimi i trenjve për këto lojra virtuale është i madh. Vitin e kalun, kur Omajt Gara kualifikuse për me zgjedh fituesin i cili do t'a përfaqësoj Kosovën në Digital Motorsport në Marsej, federata organizoj një garë kualifikuse, aty pamë që interesimi është kogja i madhë, mirë po përshkak se i kishim një numër të limitum të simulatorve, aplikun rreth 24 dhe prej 8 më të shpejtve është zgjedhë më i mirë. U pas se ka interes në mënë për trive, është diçka e re, është diçka ma e përbalushme, normal, ma pak rrezik, zgjitha koston edhe ofron një vozitje shumë reale, në kushtet njëtat garave, përshi praktikën, kualifikimet, garat, e kështu më radhë. Domethënë, përparësia e kësaj krejt është që ofron të njëjtat kushtet garave, po në kushte virtuale, realisht. Padyshim këto lojra të japin një ndjesi shumë reale. Qendra simulatorëve ofron dy lloj të simulatorëve, të cilët janë gjithashtu të licencuar prej vetë FIA-s. Për këtë arsye edhe janë bledhë, janë ofruar këto, janë dy lloje simulatorëve. E para është, domthonë simulatorëve në që janë në formën e F-nishit formulas 1, domthonë pozita e uljes është krejt sikur në formulë, ndërsa e dyta është simulatorët GTE që janë pozita e uljes si në vetura normale, kere normale. Këto ofrojnë një ndjenjë shumë reale domthonë të vozitjes, duke u nisë prej pozitës, mirë po edhe vetë loja, tash këto lojtë e reja, sidomos kjo Assetto Corsa kompeticione, cila është edhe licencuar prej FIA-s, ofron ndjenjë reale, domthonë vozitja, grafika, gjitha shumë i afrojnë realitetit. Domthonë e vetëm ajo që mungon është ajo forca fizike, ajo G-forca që nuk e ndin trop për ndryshe, forca tjera fizike i ndin në timon, domthonë force feedback e kin në dorë dhe i ndin se cilën pjerësi ose kur del për rrugës, domthonë ofron kushte shumë reale të vozitjes. E cilat janë detet që mund ta gjeni qendrën hapur, çmimet e shumë çka tjetër, na tregon Visari. Simrejs Kosova është e hapur ditëve të javës, prej orës 4 mas ditë deri në 12 mbrëmje. Domthonë mundësi këtu kanë marrë gjithë të interesuarit që kanë qejf me provu këtë ndjenjë dozitjes, me lujt bashkë, me garu me njën e tjetërin, domthonë ofron mundësinë e multiplayer, ku mujnë më lidhë një kosisht deri në 20 vetë, edhe interesimi është po gjajnë artë, domthonë ka këtu grupe që vinë, lidhen edhe vërtet arktohen, edhe garojnë me njëre tjetërin. Sidomos formula për momentin është kogja aktuale, se po ofronë kushte më të mira të vozitjes më të leta, ka disa asistentët të cilat e bëjnë pak më të letë me vozit, sidomos për fillestar. Për deri sa Assetto Corsa ofronë vozitje më reale, pak më të shtirë, po që i afrohet më te për realitetit. Qmimet janë, po besoj, kogjat përbalushme, një orë është 3 euro, ndërsa 2 orë është 5 euro. Një garë, realisht, nuk të gjatë më tepër se një orë,
mirë, po, brenda kësaj gare, përshmune me përshi edhe praktika, kualifikimi, varsisht sa dojnë me në vitë. Po. Si pas ti, nëse ka interesem, do të futen edhe pistat e garave malore për garuesit e Kosovës. Gjithsesi, nëse ka interesem, edhe ajo ekziston si mundësi, edhe do të me shqetësu me zhvillu edhe atë pjesë, do të thonë të disiplinës malore virtuale. Po, ekziston mundësia. Po, këto po. Provam rreziku gjatë natës. Gjithsesi, mundet këtu me ardhmë i ushtru shtizjet e disiplinës malore që vëzitën edhe në Evropë ose edhe në rajon, këtu mundet me ardhmë i vëzitë.